Kongresi Kombëtar I Lushnjes, kështu u titullohet botimi I fundit me karakter historik I autorit Angel Zërdelia. Promovimi I këtij libri me shumë vlera historike për periudhën e fillimit të shekullit të 20 u krye në Durrës, në një seancë të madhe bashkëbisedimi mes miq, letrarësh, historianësh e shumë intelektualëve të fushave të tjera. Bëhet fjalë për një libër që synon të thyej tabut e historiografisë e ideologizuar mbi këtë ngjarje madhore të historisë e cila së kohe sapo kishte dalë brisht nga shpërbërja e perandorisë osmane. Tani historiografia shqiptare ka dhënë një ndërmjetës të jashtëzakonshme për njohjen e kulturës, për njohjen e historisë së kombit shqiptar. Natyrisht këto vitet e demokracisë të gjithë tani janë të lirë, të shprehen. Jo se kanë bënë gjë të madhe, por kanë paraqitur dokumentat e sakta, kanë paraqitur historinë e saktë me një pedagogji të mirë. Dhe gama e studimeve është e tillë që kërkon punë, kërkon këmbgulje. Unë kam 30 vjet që punoj për Kongresin Kombëtar të Lushnjës, për Kongresin Arsimor të Lushnjës, libra të cilat gjenjehon në mbar trevat shqiptare. Po puna nuk do të pushoj, shikohen botime të erëpasershme të njëpasnjëshme për vitet që thatë ju, sepse janë ngjarjet kapitale të kombit shqiptar. 1908 është Kongresi I Manastirit, 1912 është Manifesti I Vlorës, Shpallje Pavarësisë, dhe Kongresi I Lushnjës që hodhi bazat e themelta të shtetit shqiptar. Libri është bazuar në dokumente të ndryshme duke nisur që nga letërkëmbimet e deri tek fotografitë e kohës, të cilat janë ndërthurur bukur në rrjedhën e ngjarjeve. Boshti patriotike shoqëron autorin në çdo faqe të këtij botimi, I cili tashmë është një dritare më shumë lidhur me ngjarjen që mbrojti kolonat e shtetit të brisht shqiptar. Dalja në qarkullim e këtij libri përkon me 95 vjetorin e Kongresit Kombëtar të Lushnjës. Në përfundim të këtij kongresi, patriotët shqiptar miratuan një akt kushtetues për pavarësinë e plotë të Shqipërisë. Gjithashtu, ky kongres zgjodhi Këshillin e Lartë prej 4 vetësh, që do të kryente funksionet e kryetarit të shtetit, si edhe një këshill kombëtar me 37 vet. Kongresi mbylli punimet me 31 janar të vitit 1920 e zgjodhi si kryeministër Suleiman Delvinën. Ky botim hedh dritë dhe jep një këndvështrim të bazuar në fakte lidhur me këtë ngjarje jubilare.